Nuk doja të reagoja, mirë po në fakt nuk mund të ri pa reagu, sepse po ndodhin gjëra do njëra mas tjetrës, dhe në rastin konkret me këtë plagjaturën e Teatrit Operas, të logos Teatrit Operas, ku vetë institucioni kërkon ta brendoj këtë vjedhje, jo më si logo, po si vjedhje, edhe që ndodhën ndonë edhe në politikë, ndodhë në shumë aspekte sociale, në artë, mbi gjitha është bë model kjo, çështja e plagjaturës, e vjedhjes, e përvetësimit e gjitha. Po, unë desha vetëm pak të sqaroj një ndryshim midis hajdutit patateve të një supermarketi dhe hajdutit të drejtave intelektuale edhe shpirtërore, artistike. I pari janë mallat vjedhura në supermarket ku nuk kanë asnjë lloj autenticiteti edhe nuk kanë as pronar se thosh me të drejta intelektuale. E megjithatë dënohen shumë të marrësisht keq. Kurse e dyta, kemi të bëjmë me këta vjedhësit e verëve të artit, të mirë fillta, edhe me qëllim përvetësimin e drejtave të autorit, sepse i marrin dhe i shesin si tonët. Edhe që pretendohet edhe nga kryetari i komisionit që duhej reagonte, domethënë keq nga kjo gjë, reagon sikur ka një logo me vlerë dhe tani me që u bëhe mediatike, thot neve do ta mbajmë, nuk do ta refuzojmë. Plagjatura është vjedhje, është përvetësimi i veprës artistike, është i përvetësimi i gjuhës, i mendimeve, ideve dhe shprehive të një autori tjetër, nga një hajdut. Bota e moderne po fundoset në ujërat e thella të kësaj gënjeshtër të mashtrimit dhe të falsifitetit, për arsye të këtij fenomeni plagjaturës, imitimit, mediokritetit dhe mungesave të kreativitetit, edhe që po mbështeten, edhe nga njerëz që duhet në fakt i godasin. Por ajo që vodhën, më besoni që ka vlerën e një thesi patatesh 5 kg. Po më besoni, sepse nga pikpamja e kreativitetit nuk përfaqëson as pak institucionin. Logos, si verë për ardhi, është përbërës i kulturës, pasion, substancë ekonomike, sociale, të modelit autentik të operas, për shumë, shqiptare, aty ku është. Pasionon ide dhe vlerat natyrshme në çdo kulturë ku i përshtatet në hapësirë edhe në kohë. Veprat artistike për të qenë të tilla duhet të kenë edhe karakteristika përfshirë pasurimin e realitetit, autenticitetit dhe bukurisë ku veprojnë. Po çfarë më bën mua në fakt përshtypje është që një komision fantom me 3 persona të dyshimt ku as bordi i teatrit, të operës dhe baletit nuk ka dieni që ekziston. Më bën përshtypje këmbgulja e tyre e pa skrupullt për të justifikuar me çdo mënyrë veprimtarinë e tyre. As simbologjia kombëtare, as identiteti kulturor dhe as standardet e përfaqësimit nuk e bën përshtypje fare. Heldon Haliti, që është kryetar i komisionit, në përçapjen e tij në një intervistë thotë që i pëlqen mbështet çdo lloj risie. Vjedhjen që bën një institucion kaq prestigjioz si opera, i përdhosur nga kjo paaftësi e këtyre personazheve butaforik, e shet si risi. Vetëm dua t'i bëj të qartë akuarelistit që artist nuk të bën përdorimi bojrave. Edhe Bojaxhiu përdor bojra. Arsyeja dhe mbi të gjitha, ideja pse dhe si përdor bojrat ka shumë rëndësi, sidomos kur nuk ke mënyra tjera shprehje. Në intervistë që pash në ABC News, shtonte se nga momenti që nuk kemi kontestim ose reagim të vjedhurit, të viktimës, ne do ta mbajmë, thotë. Dhe ju fton juve ta adhuroni sepse ka marrë kaq buj sa që u bë logo historike tani. Për çfarë u bë logo historike, nuk e kam kuptuar akoma. Mirë po, për vjedhjen e fondeve publike, as nuk thot gjë, sepse nuk është risi, sipas tij. Ai shton se kjo logo nuk është plagjatur. Dhe thot, është motamo. Ups, tani po thot motamo. Nuk është logo plagjatur, thot. Është motamo. Domethënë nga frëngjishtja, fjalë për fjalë. Domethënë përdor terma që sa di as kuptimin, kupton ti tani. Por nuk është plagjatur dhe unë shpresoj që ai ta ketë kuptuar çfarë thot, se po është bërë, domethënë duket shumë qesharak. Shumë qesharak. Giorgio Kefe thoshte në këtë momentin kur artistët fillojnë të delirojnë që nuk është e rëndësishme kemi sukses apo jo, sepse nuk ekziston një gjë e tillë si suksesi. Ama të bësh të njohur, të panjohurat e tua është një gjë akoma më e rëndësishme në fakt, edhe që po ndodh këtu. Thjesht me që është debat me disa artistë dhe krijuesë që dizajnerash duhet ta theksoj që përvoja subjektive e krijimit
Si artist është një gjë e rëndësishme në përcaktimin e vetvetes si tillë. Pastaj kur vjon më poshtë në intervistë, ku konfirmon një gomarllëk të papar kur akuzon të rinj student që kanë shpirt kontestator, të mos kontestojnë, të mos ankohen, si në kohën e Enver Hoxhës, nuk duhet të ankohemi. Vendimi i komisionit është i pakundërshtueshëm, tha, sepse paret i kemi shpenzuar dhe nuk kemi çat kthejmë, kupton? Unë nuk dua të hyj në debate për cilësinë e logos, që edhe në rastin që nuk do të ishte e vjedhur, kjo është një logo maksimalisht e denjë vetë për ndonjë dyqan riparimesh kompjuterash. Shumë dizajn teknik, nuk ka asnjë lloj kreativiteti artistik brenda saj. Logo e vjetër përkundrazi e teatrit, operës dhe baletit është një logo pa diskutim prestigjioze e pa zëvendësueshme, të paktën deri këtë moment që flasim, dhe nuk ka arsye të zëvendësohet një logo me histori 60 vjeçare. Tani, ku ti besojmë? Në këto kohë të plagjaturës që merr profil të lartë, nga që bëhet e mediatizuar. Normalisht në një vend jo kaq rrumpall sa Shqipëria, plagjatura do t'i ndiqte këta njerëz në të gjithë karrierën e tyre. Jo vetëm që duhet pushoheshin nga puna, por do t'i kërkohet të zhduken fare nga peizazhi artistike dhe nga çdo lloj pozicioni publik, jo vetëm aktual. Edhe me siguri që besoj që duhet këta njerëz të kenë vështirësi shumë të mëdha në të ardhmen për të marrë vende të respektueshme pune. Që ta mbyll me një pyetje. Krijimtari, autenticitet apo plagjatur? Lloji i parë është i pakëndshëm, i paguar shumë pak në Shqipëri, është i papaguar fare, ndërkohë që e dyta, vjedhja, është e këndshme dhe shumë e paguar. Ky është moraliteti këtu. Vetëm një gjë kam për të thënë. Kujdes se mos bëni gafë dhe e bleni logon mbas skandalit, se do t'ishte akoma më e shëmtuar.